Vendim dhe dënimi pa precedenti FIFA-s për një futbolist. Federata Botërore e Futbollit i ndalon mbrojtësit kroat Josip Simunić pjesëmarrjen në 10 ndeshje të kombëtares për fshir Kupën e Botës në Brazil 2014 për shkak të një mbrojtje pronaziste në një ndeshje ndërkombëtare. Pas fitores së Kroacisë kundër Islandës dhe kualifikimit të Kroacisë në Botërorë më 19 nëntor në Zagreb, Simunić ka marrë mikrofonin në fushë dhe ka mbrojtur para mbështetësve për Adeun dhe tifozët janë përqijur në kor gati. Kjo frazë është përdorur nga regjimi i ustazhëve në Kroaci, aleatë nazistëve gjatë luftës së dytë botërore që kanë përsekutuar hebrejnë, serb, rom dhe kroat antinazist. FIFA po ashtu ka gjobitur Simunićin me 30.000 franga zvicerane dhe ka ndaluar atij hyrjen në stadiumet e Kupës së Botës edhe si spektator. Federata Kroate e Futbollit ka thënë se është e tronditur me ashpërsinë e dënimit dhe do të apelojë atë. Vetë Simunić përmes një deklarate të bërë muajin e shkuar ka thënë se nuk ka menduar asgjë keq.